Letë shikojmë një ushtrim në lidhje me vektorët. Do mbushim vektorët në mënyrë random, pra do mbushen midis numrave 0 deri tek 20, pra të mënyrë ti mbushi automatikisht dhe më pas të gjejmë dhe të numërojmë shumë fishat e një numri k të elementëve të vektorit. Si fillim krijojmë pak algoritmin. Pra, detyra juaj të shkarkoni programin që bën algoritma. Pra, flow algorithm. Pra, shkarkoni pse është free. Atëherë në fillim fare nisim me deklarimin e variablave. Atëherë po deklarojmë variablat, po marrim int dhe nën të tipit integer. Po japim si output një mesazh. Ndërkohë mund të marrim edhe tabelën, me qënë se kemi një tabelë, po e deklarojmë. Po ndërkohë, po e deklarojmë njërë në fillim fare si gabim dhe në pas të kuptoni pse do të afshi. Po vendos V dhe në pas po e jap vektor. Dhe në pas po e jap size-ën e saj. Size-ën do jetë në. Po ti bëj run dhe shikoni që gabimi që ndronë këtu. Pse? Dhepse fakti që ti thua malësia e vektorit është sa nëja, nërkohë nën, ne nuk kemi dhënë si input, duhet jenë ti ta marrë si input nën dhe në pas ta deklarosh vektorin. Atëre, klikoj dhe po marrë si input, pra po bëj një output, këtë japi, jep maksimumi e vektorit në barras. Këtë po japë si komend, ndërkohë po e bëj një line mos ma marri, pra ta marrë nën këtu, pra mos ta marrë në rresht tjetër, dhe më pas po marrë si input nën. Po ta kompiloj, të shikoni, pra jep vektorin, pra jep nën, dhe për momentin e jemi shumë ok. Dhe një vazhdojmë. Donim që të mbushtim tabelën. Atëherë për ta mbushur ne ta mbushim në mënyrë random. Atëherë po marrim një cikël for. Ku cikli for ka si variabël lëvizës do jetë ia, si vlerë fillestare do ketë 0, kurse vlerë përfundimtare do jetë në minus jeshi. Pra nëse size-i i saj është në, kufiri sipër është në minus jeshi. Pra në minus jeshi përfshihet. Pra nëse ti nën e vendos jashtë, numrat e is do jenë nga 0 deri tek 5. Atëre, këtu, qëfar do marim? Atëre, do thotë që v e is, pra, çdo vlerë e tabelës, barazin e kemi, do jetë e barabartë me random, po vendos 20. Qëfar do thotë random 20? Random 20 do thotë që numrat që do ne do marim do jenë nga 0 deri tek 19. Pra para përfshirë 19. Para përfshirë 20. Atëri javim ok. E provojmë një mos kemi bërë nga bim. Ok. Pra, automatikisht, kjo tabel është mbushur. Pra nëse ti jep 9 barabart me 6, v e 0, v e 1, deri te v e 5, mbushet automatikisht. Momentin që ne kemi mbushur, mund të afishojmë atë. Atëre, u bëjmë një output dhe temi vektori me të dhënat dhe më pas u bëjmë një end line. Për lëmë end line. Në me anti cikli for ne e deklarojmë atë. Pra marrim një cikli for. Këtë bëjmë outputin e variablit, e komplet të vektorit. Atëre, 0, në minus 1, dhe në pas javim OK. Bëjmë outputin e saj, por për të bërë outputin e saj, ne veprojmë kështu. Vendosim si komend v dhe klapën, pra këtë bëjmë marrë si komend, dhe në pas për bashkë një kisë një variabël, pra v e is, pra ija do jetë për i të nëryshme, dhe këtu marrim për sëri komend, do jetë dhe klapa mbyllëse dhe barazi. Dhe kjo është e barabart me dhën e is. Ok, përlem një line këtë ti të nëzirë në reshtjet. Atëre e provoj. Nëse në në marim 10,
dhe japim enter, automatikisht shikojmë që na kanë dhënë një gabim. Shikojmë. O thotë që çfarë? Këtë nuk e kemi lidhur me listën dhe. Pra le të na bëri mirë që nxori gabim, që ta kuptoni që çdo variabël, pra çdo variabël dhe comment lidhet me këtë listën dhe. Adre. Çfarë gabim tjetër? Atëre. Okay. Barazë të të. Okay, barazë këtu. Sëpëse kemi vendosur barazë. Atëre, shikoj. Pra, 10. Automatikisht kjo në mënyrë random, nga 0 deri te 19 afishoj numrat e saj. Pra e mbushive tabelën. Tani marrim kërkesën tjetër që ka të bëjë me të numëroj sa shumë fisha të një numri k kemi. Atëre, po deklaroj një variabël k të tipit integer dhe më pas këtë k po e fusim si input, më falë. E japim si output. Ndërkohë, dhe të këja të marrim dhe një numër tjetër që të bëjë numëro, count. Pa e marrë. Pra, numëri kë do jetë numëri që ti do fusësh nga tas tjera, pra që të jetë shumë fishi i kës, kurse count do jetë një variabël që ai ta numëroj. Ndërkohë, këtu po marrim një output dhe të themi jep kë barës. Po lëmë në të njëjtë rreth. Dhe më pas po marrim këmbë si input. Pasi marrim këmbë si input, ndërkohë countin, pra vlera sa si ai do të numëroj, po i japim një vlerë fillestare, po ja marrim 0. Pse po e marr 0? E marr 0 do të thotë sepse mund të rastisë që asnjë numër që ti vendos k nuk është shumë fish i numrave që ne kemi. Atëre po marr vlerën 0. E shikojmë mirë mos kemi ndonjë gabim. Okej, okay, mirë, vazhdojmë. Tani nisi marrim një cikël for. Përsëri for. Te fori përsëri lëm pjesën e kufive 0 në minus 1. Dhe japim ok. Ndërkohë këtu kemi një condition, kemi një if, ku v, çfarë kuptimi ka shumë fish i numrit k, atëre, v e is përqindje k e barabart me 0, kjo në kupton që është shumë fish i k-s, pra shumë fish i një numrit. Kush është shumë fish? Momente që kur mbetja del 0, pra mbetja i një numrit del 0. Në nëse ajo është true, çfarë do ndodhe? Në momentin që është true, ai gjetë një person që është, pra gjetë një numër që është shumë fish i k-s. Atëherë, në momentin që ne e gjejmë, e llogarisim atë. Atëherë, çfarë llogarisim? Llogarisim countin. Count barabart me count plus 1. Pse plus 1? Sepse plus 1 do thotë që është 0, i shtove 1 do thotë që gjetë 1. Pasi ne e gjejmë, automatikisht ne afishojmë atë. Atëherë, me anë të një outputi, themi numra që janë shumë fish i dhe këtu marrim i k-s, pra e afishojmë k-n. Dhe më pas themi janë barras dhe këtu afishojmë count-in e saj. Pra dhe njërë, numrat shumë fish të i k-s, pra i numrit k janë, atëre, e shikojmë. Po marrë 20, dhe kën, po e marrë 3. Dhe shikoj tani sa kemi shumë fish të kës. Pra, numra që janë shumë fish të 3-shit, janë 7. Pasi ta mbaroni këtë, mund të save-oni file, fër të tools, bëni export. Ndërkohë, para se të vini këtu, bërni një comment, bërni by p
Dhe më pas, dhe pjesa tools, palete tools, bëni export, dhe pjesa size i lini pak të vogla këto, pra, tre kamë vogla, size, në font size, për marrë 18, kurse pjesa margins, për marrë 2. Pra, hapësirat, majtas, djathtas, tjetë. Dhe kryoj. Dhe për lë në desktop. Random input. Alim save. Dhe da. Ja, ku kemi si foto. Pra foto e shka. Tani, detyra jonë është që ne, këtë pjesën e algoritmit, pra këtë pjesën e block schemës, ne mund ta krijojmë, pra mund ta bëjmë në një çfarë do lloj gjuhë programimi që mund të dim. Pra, unë po e programoj këtë ose në Java ose në C++. Atëre po e programoj në C++, gjithsesi. Atëre, nisim, pra duke orientuar me foton, kjo para i të kërkon të deklarosh variablet. Atëre, deklarojmë variablet, minë të i presje në tipit integer. Më pas, i jep si comment, i jep maksimumin në barës. Pik presje. C int, në. Qëfar kemi tjetër? Pra, i kemi dhënë këtë, tani kemi deklarimin e tabelës. Atëre, i në të, e kemi vendosëm vë e nësë. E shikojmë mirë, kombilojmë mirë, dhe më thëmë mos kemi në gabim. E regu. Dhe një tani jemi okej. Vazhdojmë tërë. Ku jemi tjetër? Jemi në ciklin for dhe më pas bëjmë pushin e tabelës. Atëre, for i barabart me 0, pikpresi i. Nëse ne i themi i me vogël se në, pikpresi dhe i plus plus, këtë mund të ashnoj adhe ndryshe. I me vogël barës se në minus 1. Pra, është një i të gjë. Pra, po vendosa barazin, vendos në minus 1. Po e vendosa pa baraz, e vendos në. Atre, më komode do ishte me në. Pra, si të doni ju për një zidhje. Dhe më pas, këtu kemi v e is, pra v e is, barabart me, atre, nëse këtu e kishim, pra e kishim random, këtu e kemi random. Okej, ndryshoj dhe njëra. Shikoni pak këtu. Pra, nëse unë i bëjë run, kjo dhe më dhiri një gabim. Pse dhe më dhiri gabim, sepse? Po të këpë, pra dhe njërë, okej. Mirë, gjithësi ne duhet të deklarojmë një library include me emrin. Tëre. Mirë kënë shkojtë së, atëre, së, së të, lib, okej. Deklarojnë me një variabli dhe një libri tjetër, include, së time. Po të ishim në editor tjetër, këto do të dilin gati, atëre. Ndërkota një, nëse ti e lë vetë me kaj, kjo automatikisht jep numra. Por nëse ti do t'i gjenerosh numrat nga 0-a dheri tek 19-a, ne vendosim përqindje 20. Përqindje 20 do të thotë që ti deklaron të gjitha betjet e numrit nga 0 dheri tek
Pra nga 0 deri tek 19. Pra nëse automatikisht ai vendos një numër, ai do marri të gjitha mbetjet nga 0 deri tek 19. Okay. Pra edhe një herë. Pra deri më tani kemi bërë këtë gjë. Pra nëse ti vendos 55, automatikisht. Por ne nuk e kemi deklaruar akoma, nuk e kemi afishuar akoma tabela. Atëre, çfarë kemi për të bërë afishimin e tabelës? Atëre. Pra e bëm mbushjen, këtu do i japim një mesazh dhe më pas me një cikël for do afishojmë këtë gjë. Pra do afishojmë tabelën. Atëre, cout vektori. Jo, 2 pika. Tu vendosim një end line e të kalojmë në rreshtë tjetër dhe në pas me anti cikli for i bërabart me 0, i ja me vogur se në dhe i plus plus dhe këtu da afishojmë me anti në cauti. Ndërkohë tani si e kemi comment, këtu është me lizët. Atëre, në comment vendosim v club, këtu vendosim në vend të dhes është kjo liza këtu, pra është bashkangjitur dhe këtu kemi in dhe më pas kemi komentin tjetër që është dhe barazi dhe më pas kemi vën e is dhe këtu vendosim një end line që të kalojnë në rreshtë tjetër. Atëre shikojmë. Atëre bëj jap 26 numra. Automatikisht presojmë që ai nxjerrë 26 numra. Shikoni pra, nga 0, nga v e 0-s deri te v-ja e 25-s, ai ka fishuar numrat që janë midis 0-s dhe 19-s. Okej. Okay. Për shemb, nëse ti do ta lësh 100 këtë. 100. Do thotë që çfarë bën? Ai ja fishon numrat nga 0 deri tek 99. Ja, më vendos 55 numra. Nga 0 deri te 99. Pra, afishon numrat. Nëse ti do për shkakun të lësh nga 1 deri te 100, atëherë nga 1 deri te 100 vetëm thjesht shtoj plus 1 kësaj. Plus 1, do thotë që nga 0 deri te 99 i afishon kjo. Do thotë që ti po i shtove 1, do thotë që kjo i afishon nga 1 deri te 100. Atëre po lëm edhe kështu. Mirë, atëre vazhdojmë me ushtrimin tjetër. Atëre provojmë më njërë. Atëre provojmë më njërë. Po japim 66 numra dhe shikojmë që do ketë numër 0. Okej, okay, shikoni vet. Okej. Okay. Mirë. Vazhdojmë te pjesa tjetër. Arritë të numërojmë sa shumë fisha të k-s, të numrit k, kemi në vektorin tonë. Atëherë çfarë duhet të bëjmë? Duhet të deklarojmë dy variabla, të marrim k-n, pra ta fishim k-n, të marrim k-n si input dhe të deklarojmë vlerën fillestare të countit. Atëherë po vendos i në t. Pra dhe njërë. Atëherë javim stop kësaj. I në të, po marrë kë, presje, numero, po marrë një, po i them variabli numero, më pas, kës, po i them që, jep, kë barës, dhe më pas, të in, këm, dhe fusin nga tastira. Dhe më pas, të deklarojmë vlerën fillestare të variabli numero. Atëre, numero, mund t'ja marrim që në fillim 0 këti. Ja themi që në fillim 0. Tjetër, atëre, më anë të i cikli for, i barabart me 0, pikpresje i me e vogur se në, pikpresje i plus plus. Qëfar kemi këtu tani? Kemi një condition, pra një if, ku e pyesim që v i së përqindje k është barabart me 0. Atëre, avim klab. Ku themi v e is përqindje
k është e barabart me 0 arruam if-i në dhe if as pick prices don't as you okay jemi këtu prap dhe njërë if vë is përqindje k është e barabart me 0 pra numri po ta pjestoj me k e kam betin 0 nëse ai e ka betin 0 për ne është shumë fish atëre numëro është e barabart me numëro plus 1 ose mund ta vendosim ajse atëre edhe pasi ai e bëm ne e afishojmë c out pra dhe njërë shikoni e ka gjetur dhe në pas e afishon atë c out vektori ka po them vektori ka numra po them numero pra 10 numra shumë fish të edhe këtu ka fishojmë këm praktisht luaj me fjalit atëre shikojnë po marim një numër pra një numër maksimal automatikisht afishoj pra numrat nga 0 deri tek pra i mori dhe këti vendos numrin 4 dhe shikoj që sa kam shumë fisha të saj atëre shumë fisha të 4-s kam 11 pra rregull vektori ka 11 shumë fisha të 4-s shpresoj ta keni kuptuar këtë mund ta dërgoni me pra e pasi e saveoni pra e saveoni në Google-in tuaj pra në Google Class në Google dhe më pas bërni share pra share kopioni URL-në këtu atëre faleminderit shihemi në videot e tjera.